hedh në fytyrë. Unë vezët, Ma hidh në pse po fytyrë. vjen kaq afër meje? Sepse dua. Pse po afrohesh kaq Sepse afër dua dhe meje? më lejohet, ma ka anda. Jo, nuk të lejohet. Më lejohet. Nuk të lejohet, më bezdis, Më më lejohet. krijon bezdisje, S'më më ngjall intereson, neveri kur nuk më më afrohesh, intereson. më ngjall neveri Nuk kur më më afrohesh. intereson. Më ngjall neveri kur më afrohesh. Ashtu? Je shumë njeri i shëmtuar. Po Je si ishte shumë mundur njeri që i së ngjall një shëmtuar. neveri, Këtë një vezën ta baba zgjej gjysh nesër, kur të ta afrohet ndajmë të dhe dy? të përqafon. Ta Ndërkohë që zgjej ti këtë vezën je nesër, ta ham të dy? shumë e vogël në mosh, ë? Jo, nuk jam shumë e vogël në moshë. Jo, po, në krahasim me Madje Aldon. ne të dy Si s'të ngjall kemi neveri pak a kjo shumë kjo të njëjtën gjëja? moshë, ne të dy Ashtu? madje, po. Ashtu, mendërisht besoj. Mban një alkool, të lutem u largo. Po ja, Mban një aromë të tmerrshme alkooli, të lutem u largo. Të lutem u largo. Ma Marr dhe vezën. vezën, faleminderit. Dakord. Tani largohu. Tani hajde bëjmë Largohu. ku ti bie dhjeta. Edhe pres që Jo, jo, të sfidoj tu qasën që- sepse më të komentove sfidoj- aty. Të sfidoj Kur që unë po me këtë flisja për vezën, problemin të ma tim, thyesh dhe mua më në kokë. komentove, hajde Të tani. sfidoj, Ku ti bie të sfidoj. dhjeta, është e Do me thënë do na japësh vërteta. vezë të gjithëve, Nëse këtë do nuk bësh tani. besoni, filloni Viserlo, do fillosh na japësh vezë të gjithëve. 1, 2, Sa 3, zemërgjërë që qenke? 5, 6, 7, Je shumë zemërgjër. 9. Je di të Është i papar. Hajde! Si dhe jetë mu dhjetën. Është i tmerrshëm. Hajde, hajde! Hajde! Po thoj më falë të paktën. Ja, direkt. Si ndodhi Lori, u çun këm, tu afru. Hajde Lori, se ju jeni mbledhur atje duke suportuar, ja, ju grupi juaj. Hajde. Kë po suportojmë? Ja, merre. Dhe ti? Falenderoj, ja, aq bëj se Po i nuk marr ka me guxim.